Mirëmëngjesi, Bea, linja për ty. Mirëmëngjesi, Katrina, faleminderit. Atëherë që shtrekove edhe te, pra sot do të flasim për edicionin e parë të Festivalit Ndërkombëtar të Fotografisë, që quhet Fotoest. Ne jemi së bashku me drejtorin artistik të këtij festivali, me zotre Burim Ifteun. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë që jemi neve sot. Mirëmëngjes, ju falenderoj. Atëherë, kjo që po e shohim për momentin është njëra ndër ekspozitat që do të jetë pjesë e festivalit, një ndër 7 ekspozitat. Po na tregoni pak a shumë se çka do të ketë në përmbajtje. Po, jemi në Bibliotekën Kombëtare, është ekspozita e Ferdi Limanit, autori vendor, i cili paraqitet me projektin e Drinit, do të thotë një projekt për mbrojtjen e ambientit, të cilin Ferdi e ka punuar me kushtim, për kushtim dhe tani është ekspozuar këtu në kuadër të Fotoistit. Kjo ekspozit do të hapet me data 28 të këti muaji dhe është fjalla për Fotoistin, është një event i madh fotografik e cila tani po lind në Prishtinë për herë të parë, edicioni i parë, dhe në kuadër të këtij festivali do të ketë 7 ekspozita. 5 prej tyre do jenë ndërkombëtare, ekspozita gigante, të cilët kanë ardhur nga New Yorku, Parizi dhe Sarajeva në bashkëpunim me Fondacionin Shtat, e cila është një agjencion që më prestigjioz në botë për fotografi, me cilën kemi bërë një marrëveshje, partneritet, dhe në bazë të vullnetit të mirë të tyre, po realizohet edhe kjo. Po, me qenë se është hera parë që po organizohet, sa keni gjetur në mbështetje ndoshta edhe tek artistët e tjerë, apo se keni bërë përgjigjen e tyre që për të gjitha këto që do të kemi të shfaqura? Po kjo filloi me një ekspozit, vetëm ishte fjalla për rrëthimin e Sarajevës, The Siege of Sarajevo, e autorit Paul Law, i cili dëshironte ta sillte atë ekspozit të ti në Prishtinë. Paul Law është një autor angles, është ligjërues në Universitet për Fotojurnalizm dhe fituesi shumë çmimeve botërore, i cili qëndroi gjatë rrëthimit të Sarajevës në fillim viteve 90 dhe për 3 vite fotografi fotografoi jetën e njerëzve nën snajper, nën rrethim. Dhe pastaj e botoi një libër, bëri një projekt, një ekspozitë dhe ajo ekspozitë shëtiti do të shumë vende, qendra të mëdha botërore dhe tani është edhe në Prishtinë. Kështu filloi. E pastaj u shtua edhe një ekspozit, pastaj u shtuan edhe dy ekspozita, pastaj vendosëm ta bëjmë një event të madh në nivelit regional, do të thotë edhe evente më i madh në Ballkan. U bën 7 ekspozita dhe 7 masterclass, workshope, promovime librash, aktivitete tjera, fotosesione, analizë të portfoliove e kështu me radhë. Po cilat janë lokacionet në Prishtinë ku do të mbahen këto aktivitete? Po hapja e Fotoistit bëhet në sheshin Zahir Pajaciti, të premten, në ora 7 në mbrëmje, dhe pastaj hapja vazhdon në Hotel Grand në Barabar Center, ku do jenë edhe dy ekspozita tjera. Hapja bëhet me rrëthimin e Sarajevës. Pastaj në Barabar Center janë ekspozita Imagine, që është një ekspozit gigante e 9 autorëve nga 9 vende të botës, për cilën deklaroi edhe zonja Madeleine Albright, që ishte apasionuar do të thotë me atë ekspozit. Dhe pastaj është edhe një ekspozit tjetër në Barabar Center, quhet Her Take, do të 7 femra autore të Fondacionit 7 kanë bërë një projekt të përbashkët. E pastaj, më data 26, vazhdojnë hapjet e ekspozitave në Muzeu Kombëtar, hapen dy ekspozita, një është për Yves Saint Laurent, shtëpinë më të madhe botërore të modës, organizuar, fotografuar nga Aleksandra dhe Pierre Bullat, babë dhe bi, dhe hapet një ekspozit tjetër e PJ Harvey dhe Seamus Murphy në Lapidarium, të thotë të shtunën mbrama në ora 7 dhe 8. PJ Harvey është një këngëtare shumë e njohur, britanike, e cila bëri një projekt me Seamus Murphy, erdhi edhe në Kosovë, u inspirua nga Kosova për 5 këngë të saj, krijoi tekste dhe vargje, melodi, dhe pastaj e krijuan edhe disa filma. Ato filma do shfaqen
Për pos filmave tjerë, data 27 në Kino Armata, gjatë ditës. Kështu që programi është i ngjeshur, programi është shumë, shumë voluminos. Pas kemi qka me pakët, ja, kemi shumë aktivitete gjatë këtyre 5 ditve. Do të mundohemi, si them, të fokusohemi që të gjitha të realizohen ashtu si i kemi paramenduar. Shpresojmë që kam e shku ashtu, po cila është ajo mënyra që ju jeni mundu me promovu pak ma shumë festivali me qenë se veç për herë të parë për vjen të këne? Dhe sa po ka interesim në përgjësi? Po, në të ne kanë fotografuar shumë fotograf gjatë luftës. Ata ndikuan që edhe bota të kuptoj se në për çfarë vështërsi kalon të Kosova gjatë luftës dhe të gjitha ato trazirat e luftës. Ata ishin të shmitarë të ngjarjeve në Kosovë, në përmjet cilave bota e pase po ndodhen të mere në Kosovë dhe intervenoj. Tani ata të njëtet kthehen në Kosovë për të bërë diçka patësore, të sjellin imazhet e tyre, të solidarizohen dhe të krijojmë një, si them, një qendër ku do të gravitojnë të gjithë fotografët e regionit, ta bëjmë një festival ku do të vinë të gjithë nga shtetet fqinje të përjetojnë në artin fotografik. Do të të qëllimi është që kjo të jetë tradicionale, të vazhdoj çdo vjet, të rritet dhe të, si them, të merë një, si them, dimenzion me të vërtet ndërkombëtar. Kjo filloj me dimenzion ndërkombëtar, po të vazhdoj edhe me një volum më të madhë. Faleminderit për emrin që ndave këtë informata me neve, jurojmë sukcese. Ju falem.